përshëndetje të dashën dënsë. Unë jam Hava Kelmendi, mësim dënsë e matematikës. Sot do të vazhdojmë me njësin mësimore më mbledhja dhe zbritja e pjesave, që janë disa ushtrime për mbledhjen dhe zbritjen e pjesave. Dhe është pjesa e dy të ushtrimeve. Në këtë orë do të mësojmë si kryhen veprimet me pjesa, shuma dhe ndryshimi. Disa nga këto ushtrime i gjeni në librin matematika 6, faqe 119. Shembul, shumën e thyesave 2 shtatat dhe 11 njëtë njëtë të tëtat rritën e për thyesën 3 4 tëtat. Dhe të ratë si kjo, kur jepën me fjallë, së pari duhet pra të i formulojnë. Pra duhet të përdorim klapat. Së pari, 2 shtatat dhe 11 njëtë njëtë të i mbledhim dhe kësaj shumë i ashtojmë thyesën 3 të 4 të. duke pas parasysh se këto dy thysa brenda klapës ka në e ndryshëm, ne duhet të gjemë emruesin në përbashkët, që është shumë fishin mëj vogël i përbashkët i tëre. Pra, e gjemë shumë fishin mëjtë vogël të përbashkët për numrat 74 dhe 28. Shumë fishin mëj vogël i përbashkët për numrat 74 dhe 28 është logaritur këtu të jathas. Do të thëtë, fillojmë të pjesojmë me faktorët të thjeshtë. Pjesojmë me 2, numrat 4 dhe 28 dhe fitojmë numrat 2 dhe 14. mdjet. Me qenë se kemi numrat qeft, pra vazhdojmë me 2 dhe fitojmë numrat 1 dhe 7. Tani pjesojmë me 7 dhe fitojmë të tre numrat 1. Pas ta i shumëzojmë këta faktor, 2 her 2 her 7, që është të barabat me 28. Pas i ta gjenë që në pishin më të vogël të përbashkët, duhet të kryem zërimet të thyesave. Dhe pas taj tim ledhim ato. 7 në 28 përmbahet 4 herë. 28 në 28 përmbahet 1 herë, dhe 4 në 28 përmbahet 7 herë. Pra ndaj, këto tri të jesaj i shumëzoj me faktorët përkatsisht. Kështu fitojmë, 8 në 28 plus 1 në 28, plus 21 në 28, që është e barabartë. 19 në 28 në 28, plus 21 të 28 që është e barabart me 4 djetë të 28-at, kjo thys mund të tjeshtot me 4 dhe fitot thysat djetë të shtatat, që është e barabart me 1 plot e 3 të shtatat. Kjo është një mënyrë e logaritje së shumës, por nuk është e vetëmja. Ne mund të logaritim edhe shumën e 2 mbledhorve veç e veç, 2 të shtatat plus 1 djetë 28 E pasaj të shtojmë të thysën 3-4, ta duke gjetu shumë fishin e përbashkët me dy pjesë. por unë e ka marrë të 3 për një herë. Shumën e thysave 21 5-12 të zvoglloj e ne për thysën 2-7-10. E formulojmë dhe tyren me klapa. Shumë zëvensojët me plus dhe të zvoglojmë, do të thotë ti zbresim, ose ti heqim, 2 të plota e shtatë të Pra dhe tyra e shtruar është 21 stene 6 gjashtat plus 5 të dëmë djetat, menos 2 të plota e 7 të Brenda klapës kemi 2 tysa me emrus të ndryshëm. Shumë fishi më i vogëli për bashkët për 6 dhe 2 djetë është 2 djetë. E keni djathas të shfaqur në ekran logaritjen pra 6 dhe 12 i thjeshtojnë me 2, duke fituar numra 3 dhe 6, pra bashdojnë me 2, 3 dhe 3, dhe bashdojnë me 3, pjestimin me 3, duke fituar 1 dhe 1. 2 x 2, 4 x 3, 12 djetë. Filojmë të bëjmë zërimet për 2 thysat e para. 6 në 12 përmbahet 2 herë, pra ndaj 21 që në shumë zojmë me 2, kurse 12 në 12 përmbahet 1 herë. Shrandaj peshën e shumëzojmë me një, ose vetëm e përshruajmë. Kurse 2 të plota e 7 të djetat e shëndrojmë në thysë. Djetë herë 2 plus 7. Nga fitojmë, 21 herë 2 bëjmë, 4 djetë dë të 2 të 2 djetat plus 5 të 2 më djetat. Menos 27 të djetat. Tanë im ledhim këto dy thysat brenda klapës dhe fitojmë thysën 4 djetë të 7 të 2 djetat. Menos 27 vjetat. Për së rrinë nashfashet nevoja gjetjes e shumë fishit më të vogël të përbashkët. Për numrat 12 dhe 10, e gjejmë shumë fishit më të vogël të përbashkët duke i pjestuar me 2, fitojmë numrat 6 dhe 5, prap me 2, 3 dhe 5, vazhdojmë me 3, 1 dhe 5, dhe në fond pjesojmë me 5 duke i fituar numrat 1 dhe 1. Kështu këta faktori shumëzojmë me zveti, 5 x 2 bëjnë 10, her 6, 6-10. Pra, 6-10 e shumë fiqë i maj vogëli përbashkët dhe zgjerimet e thysave duhet të bëhen në këtë mënyrë. Në qënë se 12 në 6-10 për 5 herë, thysën 4-7 12 e 12 e zgjerojnë me 5. Kurse 10 në 6-10 për 6 herë, prandaj ndaj numrin thysën e 2, 27 e 10 e zgjerojnë me 6. Kështu kemi fituar e sa 235 të gjasht djetat, menos 162 të gjasht të cilat pasit i zbresim, na japin rezultatin 73 të E shprehur në numër të përzir, një e plot e 3 të gjasht Duke njësuar plotësane. Këtë shambullë e keni në librin bazë, ku duhet të plocohen drejtë kënë shatë e zbrast, 19.5 minus 9.4, duhet të gjemë shumë fishin e përbashkët për, për 5.4, që është numri 20, dhe bëjmë zgjerimet, 19 her 4 minus 9 her 5, që është e barabat, 76 të njëzetat minus 45 të njëzetat, të cilat pasit i zbresim në japin të njëzetat, të cilën e shkruajmë në drejtë kënshin e zbrast. Tani vazhdojmë pjesën e djatë të skemas, 10 të plotë e 1 e 4 të plus 3 të njëzetat. Numërin e përzirë e këtejmë në thysë, 4 her 10 plus 1 plus 3 njëzetat e përshkruajmë. 4 djetë e 1 të 4 të plus 3 të njëzetat është e barabartë. Gjejmë shumë fyshën e përbashkët për 4 dhe njëzetat dhe thysën e parë zgjerojmë me 5. 41 x 5, plus 3 të njëzetat. Kjo është e barabartë 205 të njëzetat, plus 3 të njëzetat, kjo është të barabartë me 208 të njëzetat. Rezultatin e fituar e shkruajmë në drejtë kënshin e tretë me ratë. Tani kemi 3 mbledhorë, 31 të njëzetat, 1 të dhe 208 të njëzetat. Për të tre këta, shumëfisht që i përbashkët është nëngri 20. Prandaj, Bledorin e parë dhe të tretin i përshkruajnë, kurse të dytin e zgjerojnë me 10, me qenë se 2 në 20 përmbohat 10 herë. Tanë i fitojmë 31 njëzetat plus 10 njëzetat plus 208 njëzetat, të cilat pasitim bledin na japin të isën 249 të njëzetat, ose shprehur në numër të përzirë 22 të plota e 9 të njëzetat. Rezultatin e fituar e plocojmë në drejtë për e zbrastë. Dhe pjesa e dytë e detyrës, kemi disa veprime me, me mgjedje dhe me zbritje. Tete, në gjaj me projmë si në shembulin para prakë. Njëm dhe të katërtat e përshkruajmë, kurse një të plotë e shtatë të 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 përbashkët për 4 dhe 8 është 8, prandaj 11 që ne shumëzojmë me 2 kurse 15 vjeçën me 1. Që është e barabart 22 të tetat plus 15 të tetat, që është e barabart me 37 të tetat. Këtë rezultat e bartit në drejtë këndsh. Ta ne e gjemë ndryshimin në dërmjet 61 të 12 dhe 37 të tetës. Shumë fish i përbashkët për 12 dhe 8 është 24, pra nda e këtysën e parë e zjerojmë me 2, sepse 12 në 24 shkon 2 herë, kurse 8 në 24 shkon 3 herë. E shumëzojmë 37 me 3. Kjo është e barabartë. 122-24 minus 111-24. Që është e barabartë me 111-24. Këtë rezultat e plotsojmë në drejtë kënëshin e zbrast. Ta i pjesën e djatë të skemës e njësojmë ndryshimin në mesë. 5 të plota 3 të 7 dhe 8 të 9. Numrin e përzirë shëndrojmë në thys, 7 x 5 plus 3, 2 për 7 minus 8 të 9 e përshkruajmë. 38 të 7 minus 8 të 9 është e barabar. Shumë fishi i përbashkët për 7 dhe 9 është 63, 7 në 63 shkon 9 herë, me 9 e shumëzojmë 38, dhe 9 në 63 shkon 7 herë, me 7 e shumëzojmë numrin 8 fitojmë 342 të 63, minus 56 të 63, që është të barabart me 286 të 63. Edhe këta e plocojmë në drejtë kënsh, tani këto dy rezultate duhet të imbledhem, ndërmjet veti. Për 24 dhe 63 shumë pishë i përbashkët është 504, thysën e parë e shumëzojmë me 21, sepse 24 përmbahet 21 herë në 504, kurse 63 përmbahet 8 herë në 504. Dhe 286 në shumëzojnë me 8. Kështu fitojmë thyesa 231 të 504 dhe 2288 të 504. Shuma e të cilave është 2598 të 504. Dhe. Edhe këtë rezultat e shkruajmë në drejtë e zbrastë. shembol të caktohen blerat pysore të pjesëve ku ndodhe numrat A, B, C në figurat në vijem. Cilën pjesë të tërsis e paracet numri A. Analizoni figurën me kujdes dhe mundanu të gjeni përgjigje. Cilën pjesë të tërsis e tregon numri A, cilën pjesë numri B, dhe cilën pjesë numri C. Tuk e analizuar figurën, e shohim se kjo figurën ndarë si pasas është tri pjesë. Pra, pjesëa e shiritit që është shënua numri A është një e e tërsis. Kurse, nëse vazhdojmë ndarën si pas bësë, do të fitojmë gjashtë pjesë pra ndaj bëja paracet një të gjashtën e tërsis. Dhe nëse ndajmë drejtë kënëshin si pas cës, do t'i kemi 12 pjesë. Cëja është një e 12 djeta. Tani, ka pak ndryshim kjo shambull nga shambull i kaluar, cilën pjesë të thysës tregojnë numrat A, B dhe C. A është një treta, B një gjashta, kurse C, dhe se ndojmë figurën si pas c do të fitojmë tri shtylla me nga tre drejtë kënsha. Do të gjithsej nëntë drejtë kënsha, dhe cëja paracet një të nëntën. Një libër në zënë si mund të aledzoj për tri ditë. Ditën e po aledzoj të tri të teta të, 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 të librit. Ditën e dytë pas të 12-at e librit, kurse ditën e tretë 16-ën e librit dhe 10 faqe. Sa faqe ka pasur libri? Detyrat zyq si janë shembuj nga jeta e përditshme të cilat mund t'i hasim në përditshmëri. Prandaj për të zgjidhur detyrat problemore ne duhet të kuptojmë ato dhe të i shtrojm si detyra matematike, pastaj zgjidhja atyre problemore në lehtësohët. Kështu pra, do të mbledhim faqet e libri të lehtësohëra për 3 letë. 38 plus 5 të 12 plus 1 e 6. Këto 3 tysa janë me emruës të ndryshëm. Shumë fishi më i vogëli përbashkët për 8, 12 dhe 6 të 24 dhe tysa duhet t'i zgjerojmë. Tysa e parë zgjerojt me 3, e 2 ta me 2 dhe 3 ta me 4. Pra, kemi 3 x 3, 9 të 24, të at, plus 5 her 2, 10 të 24, të at, plus 1 her 4, 4 të 24. Pas i mbledhim ledhim në mruesit, fitojmë të të jesën 23 të 24. Të Kjo është pjesa e ledzuar për 3 det dhe tani të shohim pjesën për që është paracitur me 10 faqe. Për të aplocu, thysën 23 të 24 të at, në një të plotë, duhet të ishtojmë një e 24-ta. Me qenë se 10 faqe parachesin njëtën 24-ten, atëherë, libri i pas ka pasur 240 faqe. Detyrat për të pavarur, mund të i menin të libri matematika 6 për gredje detyrash, faqe 50, detyrat 57, 58, 59, dhe 6 vjetë. Kjo ishte gjithë shka kam pregaditur për ushtrimet e ditës e sotme. Miru pafshim në mësimin e radhës.